Bartë. Po le mion, ta përdori e trunit të... Si dhe të lëshe një porë. Na, të shave. Ali u të atë. Ta marë të dhe. Në futë është në burë, këtë drejtë. Në qatë me, në shme, shave kokë. Do porë, do porë, dhja ta dhash. Ikë është. Ja më bërë gratë me së të që vishë në i palë këshu së trinë. A të shau kokë, të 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 Jo, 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 se më shtyua në të gjithë. Jo, vla, i thashi të televizit avorinë, se shumë gejtë këtë. Ta më dhape. Cikur që është kona kamere. Sa e është dhe një është të shpetë. A që anë bëjmë atë emisionin? Bëjmë. Po do fshin këtu, Miro. Kush do fshin? Ato fshija e to, se në zonë së përpër. Do fshin në shtia. Po kush në ato fleta i qapja? Jo, jo. Qapja. Jo, qarë. Se sa qapja ka këtu vetëm, qapja do t'i bëj? Qapja ka këtu. Po jo më burë se do ndrua në njerë. Do ndrua, po se bëjmë për herë ato ti, për ditë. Po se ti e bënë, qapja u akua. A dhe le dhe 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 Tri dhe që na dhëgjëm, se ka qanë një. Valla, jam bajta një ditur ma mori keni nga duar. Kë? Pshesën. Pshesën e korengit. Durët? Jo, jo, e morën për të më dimuar, jo për kesh, jo. Se është e rëndaj. Sa, pshesën duhet për qonë. Atë dit pra gjisha të e fshi unë. Unë në shumë të loj gjëra të rëndaj. Po, unë thash, po vjenë, po. Do të se ku shi ka salonin? Ti. Si, ja, unë e i bërë të gjëra të njëtën. Qa Pas të vakori dorin, bëmën e kuqe, atë të pikapit, që që të ashtë kushe ka salonin dhe në kësipën. Po banjën kushe pastroj? Kushe pastroj banjën? Kushe pastroj banjën? Ja, ndje i se e bojë dhe. E bojë unë është pjerë leja dhe. Po tje ke pastroj në njërë? Nesë e kam. Qela! Një herë, a një herë më duke ta. Kam gjanon zavën zbabit, ta është të pastrojsh pak pothë. E hosht një dy gjana, ullë. Kur ma, never. Lëllaq, se kam ardhur nga Zëbislaku. Ledioni punën, pastron. Ja, shumë sa qenë pastrojsh. Ledion, qo pastrojsh? Po, po, pas plazë, muti nuk pas ka dalë të sheshe. Muti s'pas ka dalë të sheshe. Njështë në vejnë të qëtë. Ti më punën të apje. Kujdes me gjestet, Ledion. Që punë ka me ty, mba? Kujdes me gjestet, që e para femrave tu. Mba, i ka ngohë, thoi, bërë këshu që bërë nështë. I ku në mirej titur. Po le, thoi vetët, flas vetët, qëpë që unë në mirej ka bishon. Tëng, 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 fukarins dua, fukarins dua, bam, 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 bam. Po përla. A i do menohë dhe teja të shumë do menohë. Fukarit i ka ma legjurë. Për zotin po. Zura një fema, pelat, zura një fema. Ola, ty do të dënoj zotin sa t'jesht gjallore. E, me dënoj ma zotin aty bërë. Qikon që këtu, ja? Aty bërë. Qikon që këtu. Nuk e kuptoj pëse e përsërit një. E mban një ritëm, zoti. Robi dënohet, vazhdo me atë dënim. Ska ku të vejme, ska dënime. Zoti, po t'i dënohet të gjithë, nuk i linde të shkurtër, të shëmtuar i piste dhe hundës e kishtë të madhe, edhe e bende ja bej shkurtër për sevap, e ta shi duke gjeni të lopës, baku vosh, edhe të shanë dhe bukër. Kjo është zoti. Zoti e ka parë që të vdesi fukaresh, të vdesi e pangopur. Nuk e ka lehe zoti taleri, e ka lehe të vetë mua. E ka lehë që të shpresu me e në realitë. Unë e vetëmuar jeti në këtë rasë, unë kam dy fmi, kam dy yje, kam gjithë botër. Po, në të banë një rritë, kjo është dhe, pa falë.